Po, siç e theksova më parë, është viti i tretë, vërtet është koleksioni i tretë që së bashku me nxënësit e shkollës së arteve e kemi zhvillu. Koleksioni i parë si temë ka pas dhe si material bazë e ka pas materialin e xhinsave, famerkave, ndryshe. Pjesa dytë, koleksioni dytë për bazë ka pas materialet e pambukut dhe krijimi me shirita. Dhe kjo e treta është material të ndryshëm, viskozë dhe përdor për koleksioni flutra. Tash, ne nëpërmjet projektit ton i kemi mundësu nxënësve që edhe në të hapësirat tona janë të vendosura makinat qepse, por edhe disa makina tjera, po.